Shqipe. Për shëndetje, Fulan Zapoj, në të shumë dopt, po po filloj bisedën nga kjo ambient i ashtë zakonshëm. Me siguri që e keni paralemruar mësa firme me rrathës në atë e lenë për a, që do e realizu biset. Bëtë fjallë për artistin e njërë Shushrin Imani, i cili pëthuaj se gjithë jetën e vetë ja ka kushtuar artit. Këtim se nësa fusha është përcaktuar artisti, mund të themi që mund t'i i 12 prej tyre, dhe është në një ambient ambjent të tilë të stërmbushur me libra, me punimet shumë at të atë të lojlojshme, profesor. Për shëndetje dhe falimderit që keni nda kuon të orë të ashmet më njësi që t'jeni me një. Aqësin që t'i kalem t'i sa qasë, të cilë Dhe aty ju i keni para parë, edhe pëse 20 minuta janë shumë pakë për mirë, po interesant. Minuta për t'i ndarë, mirë po ne në këto 20 minuta, pra sa i kemi në dispozicion, do mundojmë që ta përmbledhim atë pjesën më të rëndësishme të karjerë. Uh, uh, keni uh, punuar gjatë gjithjetës të uaj. Uh, Mërë jam bërë që ju keni përkushtë. Unë posaj më busha të dhjetë vjetë dhe ina në të dhjetë e një, mendoj që një gjashtë dhe dhjetë vjetë vjetë e profesionale, që njerë ju fillon edhe majri për të shpreur, dhe më thonë, talentin e mojë si të më mikruar zoti apo nëna cila nga ka kryuar. Dhe unë që në fillim jam Kaluar për artin figurativ, kom fillu me pikturën dhe mendoj edhe vitit e funit jetës do t'ja kushtoj ku tërhiqem, kur do t'a ndalja dinamiken në më thonë gjigante, edhe atyre është të knasja ma ma dhe ullet njerë me një apsirë i mbyllur dhe vetëm pikturën, diçka që ka e ka një idejnë, e koncept, Kështu që për këto gjërëdhët uh, vitit e mija, gjithë një jam marrë me artë kërë nuk jam ndalur, si shtot edhe dhaj proverbi latin, thot si në linea, në më thonë, në nula dje si le linea, në më thonë, asë një ditë mështë të kalohin patër e ishë një vi, qoftë në artër figurative, qoftë në fusha tjera, për asysi një riu, në më thonë, e manë kondicion në vedhë, unë një mundua që ta maj këtë kondicion duke u shpërblujer vazhdimisht dhe duke u lërsuar lartë nga kritika, profesor, dhe thëtë përveç pikturës që e preferoni shumë kemi grafik, dizajn dhe shumë qëkajtë ato të cilat për artët pamore, të cilat e ka një spektër shumë të gjërë, nga vizatimi, grafika, piktura, më ndaj dizajni, dhe më thonë, është një spektër shumë i gjërë, <të> po, e nuk ka fund, pra dhe është i Për që i kemi, mirë po dojë vazhdojmë bisedën në atë ku e lamë, profesor. Pro, kemi i fushat shumë të në cilat dhe e marë vazhdimisht do të gjatë karierës të uaj artistike. Këtu i kemi edhe shumë monografi, profesor, jonë monografi të jashtë zakonshme përshkak se Uh, mirën me qështje shumë të rëndësishme dhe të artistët shqiptarë në përandorinë osmane, apo uh, vepra tjera artistët shqiptarë gjatë renesansës italiane, e kemi edhe në përgjemba drejt ujeve dhe shumë e shumë tituj të tjerë. Në aflit një pak edhe për këtë pjesën të rëndësishme dhe të të karierës të uaj artistike. Profesor. Po, pra është më rëndësi që disa fusha në, në historinë dhe në kulturën shqiptare kanë betë mrapa, me që ne edhe si shtetë i ri kemë fillu vonë, kam fjallën për Shqiprinë, po edhe për Kosovën. Pra ndaj e unë si thirë për historinë e artit, atëheri jam kam bërë një koncept mm -hmm. që kreta e është ka zhvilluar në një diasporë gjatë këtëne 2000 vjetëve të fundit, sidomos kemi fillu prej përëndërrisë osmane, ku kemi qenë bi 500 vjetë, mm -hmm. dhe ku i kemi shërbyrë edhe me kreministra, edhe me artistën ndryshëm, që të mos me, me piktor, me arkitekt, e të tjerë. Pra ndëj, kon me e boke të librin Arnavut, artistë shqiptar në për rëndurin Osmanës. Shka këse është rëndësishme që dokumentohen. dokumentuar? Ne pa. kemi pak dokumentime, profesor, ndërshëta të kjo fusha që po e përmandim. Pikrisht. Dhe unë këtu kam zbuluar, pas arkitektve të njohur, që të mos e blu, e cilja është në, në Istanbul, është pra 100% dje që është autor, arkitekti, shqiptar, që të fësherë Mehmet Bicakciu nga Elbasani, dhe kam zbuluar piktor të tjerë të cilet kanë punuar në kornë në Sultan Sulejmanit, ku ka qenë lidhja e piktorve përëndorak, dhe ato i kam zbuluar djetra piktor shqiptar të cilet edhe kanë majtë emnin, kanë dhonë përshama Ajas Arnavud, pra Ajas Shqiptari edhe të tjerë. Pas të aji kam bërë një monografi për artiste shqiptar që i kanë punuar në apsirat shqiptare, pra këta janë piktorë dhe me thonë Bizantin dhe post-Bizantin dhe e kom, e kom punuar atë monografinë e cila me një rrushit në 2000 kopje dhe cila quaj Onufri dhe piktor të tjerë me sjetarë shqiptarë. Kjeme dhe dishka tjetër gurtë mozaikut shqiptarë, një vepër tjetër? Po, edhe aty, aty, do me thonë përfshie pra me që ne duhet me ullumtu dhe gjdo gurë të zbulojmë dhe të punojmë mozaikun e të rashëgjimis kulturore shqiptare. Mandërje më ka interesu që ta bëjë edhe një liber për artistës shqiptarë që i kanë vepruar në përrendim. Mm -hmm. Pra dhe atërre kjo monografia funit, që uot Albanese, mm -hmm. ashtu të na kanë qujit e italianat, apo jo, edhe, thot, artistës shqiptarë gjatë, gjatë renesansës italian. Dhe aty kemi dhjetra piktorë, profesor të Universitetit të Paduas, i qëli është maj vjetër në Evropë, shekullit 12 dhe në shekullin e në 15 i kemi në salën e të 20-ve, mm -hmm. ku janë edhe ty profesor shqiptarë, oh. që kjo në abonë, dhe më thonë, ndërë shumë të madhë. Për të kaluar të këpjesa tjetër e rëndësishme karierës tuaj, pa dalë të kato, um, lend përmendët që e kemi edhe botimin më të fundit, dhe të të botimet janë vazhdimisht, profesor ju që, që i realizoni. Një pas njëshme, dhe të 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 8 dit bombardime të NATO-s. është një monografi tjetër e radhës? Po, po së tjereve, se me të vërti nuk Pash, kemi komi përmen të gjitha. Uh, Unë uh, kam pas dëshirë që edhe mendoj që është mirë, po së kësaj monografiet e cilë e kompunuar për 7 vjetë e cilë a quëtë, 7-8 dit bombardimet e NATO si pas gazetave britanike, according to British newspapers, dhe të gjitha ato gazeta të cilat kanë shkruar për, për këtë ko para prakisht 5 muj dhe prej 24 qërshori, 24 marsit, kur, ka pra bombar, kur kanë fillu bombardimet e nato dhe këtu i kanë përfshi. Dhe këtu është shumë e rënsi të, të shofim se njerës e din që ishë presidenti Amerikan Bill Clinton në ka kryuar e ka ndimuar shumë për shërimi në Kosovës, NATO-ja, por është Tony Blair, ishë kriministri, angrez dhe populli angrez, britanik, i cili ka dhoni kontribut jashtë zakonshëm. Dhe këtu dhe të shofim dhe më thonë qytetarët e, shqiptarë, jo vetëm Kosovës, po të gjithë ambientit etnik shqiptarë të shofin se qka ka bo Anglia për të shliruar për ndimin, për shlimin e po... është një libër e cili diku rrëth fundit të muajt gush do të del pa, a, në duart e lezuas. Oshtë i gatshem, pra, oshtë i gatshëm, e ka dhe barkodin e krejt, unë e këtoj kom boni për rotu dhe mendoj që... Në bjerit që në e zbuluat, profesor, dhe fatë një, një... Po të ashtë i ndodhe kjo kështu, <gjë> edhe, edhe besoj që dhe ka fundi gushtit, duhet libri të dalë dhe ta kenë uh, lezua si në dorë të tyre. Por ti i përmendur disa uh, prej sukseseve tuaja, profesor, uh, lindë përmendën edhe, edhe logot që i kene realizuar e vazhdojnë që tjenë endë, dhe të thëtë, tek institucionet ndryshme, si që është policia Kosovës, është logoja e teatrit komtarë, më s'ka kemi dhe logo tjera që vazhdojnë, dhe të thëtë, tjenë, dhe të thëtë, në për këto institucione, pas taj kemi dhe shumë pulla postare, profesor, që vlenë përmenë, kemi dhe jetëra, qindra që janë vlerësuar, bukur shumë. Po, po, kini të drejtë, pra fusha, si që përmenë dhe ma e, ës dhe unë kam punuar me logo të i punaj që ja 50 vjetë pa ta me logo e parë, kur uh, <clears throat> drejtori e Kosova Filmit uh dhe më thonë, artisti ju një njërë, Abdurrahman Shalja, atër e më thiri mund Beograd që t'ja ponoj logën e Kosova filmit. Dhe ajo pati një sukses u, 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 u vlerësuar edhe në apsirat e ishë dhe më dhe kom bor, kam, kam bërë me qidra logo nga njëra, asë nuk i di, kur i shëfë diku thot ja dhe këta e pas në punu. Posterët shumë të, si? të shumë të punu. Po, së tjera kompunu shumë, apo jo, është të vërtet për Kosova filmin, për teatrin, populore, po ta shqishuat komtarë, pas ta i e fillu me pullat postare, me njerë ato të parët me, me 2000 ishte, kur i fitova unë të gjitha ato dhe deri tash shkon fituja gjithë shpërbimet e para, mirë po të nuk po marrë pjesë, me që ka më dëshirë që e tash të marrë në ndorë atë që e kemi siel dhe këtu, dhe ata pas taj me sukses besoj edhe matë madhë mm -hmm. që kemi punuar ne, ne do t'jemi shumë të ljumëtur, generatat tona, se cilin do fush, që t'na dalin edhe grafiste, edhe piktore, dizajnere, qeramiste, tapiseristë, të gjithë, të janë edhe matë mirë se na, se i kanë mundësirat. Kërësor, blenë përmendët pa tjetër 16 orësh i e, shkrimit bukur që e keni bërë në deklaratën e pavarësisë të Kosovës, ishte bukur shumë një stres, mirë po doli aqë bukur, sa as vetë nuk e keni paramenduar që për aqë pak kohë të mund të realizoni një vepër tjash zakonshme që posërdojnë dhe të tëtë i qilë tani. Në kalu në praveqë 12 vjetë dhe ju, në më thonë, mas media gjithmonë, në atë përvjetor vini i pisitoni me muë, edhe mund nga njerë më mdu këtë pak e vështirë që ti përsërisë të gjitha ato emocionet të cilat i kam dhirë atë mirë, po me të vërtej gjithë mund pëndodhë di shka që nuk o kam thënë, edhe, edhe atëre po, po shpallosët edhe aja. Vërtet, ka qenë shumë vështirë, unë un, para prakisht kam, kam pas kërkuar nga kryeministri atë e Pra, a zhote e ashim tha, që i qitë mi jepë, dhe më tha një avdit, edhe komendu që i tekst të kam e qenë një faqe, a 4, mirë po, mirë po atë natë kër shkova unë, një natë para se me shpalë, dhe më thonë, para, dhe më thonë, 17 datër, 17 shkurtë, Atëherë ishte e befasushme, kër i pashën e tri faqe a katër, edhe nuk isha kohështu që ato ide cilë e kisha mënduon me i bo me ilustri, me me iniciali, kisha ma gjitha në gjyrat, nuk që e mundur. Mirë po më diqka me, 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 me gjithmon me ngushlon me që edhe deklarata përvërsisht e të Amerikës është si e yna, pra është të shkru me vetëm me një njërë edhe vetëm me, me kaligrafi materiali ka qenë me siguri i përshtatë dhe shumë i bukur, pergament, dhe shumë i fështirë të njëjtë në kohë për ba. të realizuar qëtë shumë. Keni drejt, keni drejt, E më thonë, pergamena ka qenë në shmarë, për asyë se si dhurat e muzeot të, të, të Londrës, edhe pergamena ka jetën e qatë, djetë, se ne kemi manuskriptet, dhe më thonë, libra të shkrimartë, të cilat janë shkruar para 2000-2500 vjetëve, dhe uh -huh. më thonë, edhe kinezët, si dhe si kanë lashta edhe gjithashtu edhe Evropa, dhe e, është vështirë të punat në të që nuk u zotë të preket me dorë, për asy se i ndyra e gishtave mund të pengoj më ndrej i ndyre mos t'a pranoj pergamena. Kështu që ka pas vështirë shumë të mba. Po për po i adolem. Dhe bifur. ka dojnë bukur, profesor. Dhe krejtë për fund, se shkonë këta minuta shumë shpetë, profesor, cilën pjesë e konsideron si më të rëndësishme në karierën t'uaj uaj artistike? për shkak se ju vazhdoni që të punoni uh, me atë intenzitet, uh, jeni përshëndruar në këto monografi tani për tani, mirë po edhe në fusha tjera. Po cilën për i këtyre pjesëve e konsiderën si më të rëndësishme? E, po, kjo kjo është një pitje shumë eftirë, për asyje se edhe së kur ta përti një nën, i cilë e ka 12 fmi, edhe i thonë i cilën për i tyre e të një mas shumëti. Ajo, gjithmonë ka e thonë që i tonë gjithë një sojë. edhe unë e kom të një pjesë të jetësime, ja kom kushtu me dhe vëtë shmërit jashtë me energjit i tanike, dhe diku gjërat dalin më të mira, diku jo bashkët mira, po kryesishtë unë mundohem që gjdo vej për tjeti për kushtohem që që mos të lë unë, që dikush pas me të ashof një, një logo, një grafik, një piktur, dhe të me korigjë jakto se ka bërë mirë shëtë të ndodhën, Shpesh me piktore të cilet e kanë shqit pikturit, edhe kur e shef mas dhe 15 vjetëve kërkon me. Prandej ne gjithmonë kryusin mundohemi që ate që ja themi, ta themi për lësësisht, dhe me thonë në momenti që kemi ndihirë dhe ta bojë më të mire që është të mundëm në qashtë. E mandeje të rëgonkoa se sa kemi pasë sukses. E po me gjithë këto vepra artistike do vlerësojnë një vazhdimisht si që janë i gjatë gjithë kohës, profesor, për gjithë këtë karjerën tuaj artistike. Të falenderoj shumë dhe të uroj shëndet dhe sukseset më të tjeshme, Ju jo, falenderoj edhe unë që erdhet, unë po të knaci, por, por, thot një proverb latin e latin, apo jo thot në gjitho nga dalë. Në në po mundun, po a kështë i gjyrat i thoi më nga dalë. Ju jo, falenderoj shumë, po të knacin, dhe gjithpon u pafshim për të mirë. Nderit shumë, profesor. Të ndëruar shikues, ka shpro nga kë ambient i ashtë shumë, ku nuk patë mundësi që të lëvizim dhe të ishojmë edhe punime tjera, ne po e përmbyllim këtë bised për t'ju lën me sigurime loajme të programit më gjesi tash në orën orënën, që i kemi marrë disa minuta, dy minuta për mduk, kërkojmë falje dhe miru pafshim.